2017 e provojnë këtë përtej çdo dyshimi. Përgjime tregojnë se përvjedhjen e zgjedhjeve dhe mbajtjen e pushtetit me çdo kusht në skemën kriminale të Edi Ramës janë përfshirë nga i vetë tek i gjithë kabineti qeveritar, Partia Socialiste, institucionet shtetërore, pushteti lokal, policia dhe kriminalët. Bild shpalosi para shqiptarve radiografinë e një pushteti të shkrirë me krimin për të vjedhur zgjedhjet. Çdo dëshmi e publikuar nga gazeta Bild për masakrat elektorale të organizuara nga Edi Rama shfaq bashkëpunimin e qeverisë me vrasës, me trafikan droge, me grabitës. Aty faktohet skema e një kriminali gjakftot si Edi Rama që për hir të pushtetit të tij përdor çdo makinacion për të bler vota me para në dorë, për të kërcënuar qytetarë që të votojnë për Partinë Socialiste, për të penguar dhunshëm votimin e kundërshtarëve politik, për të ndëshkuar çdo kënd që nuk i bindet urdhrave të palishëm për të nxjerrë Edi Ramën fitues në gjithë Shqipërinë. Shqiptarët kanë dëgjuar me veshët e tyre atë që përflitej në çdo zgjedhje të organizuar për Edi Ramës, se e gjithë administrata publike përdoret si një ushtri elektorale në funksion të mbajtjes pushtetit me çdo mjet të palishëm. Edi Rama ka urdhëruar përdorimin e nënpunësve civil të çdo niveli, të punojësve ndërmarrjeve shtetërore, të mësuesve, të policëve dhe çdo kujt që i shërben realizimit të objektivit vet kriminal. Krimet zgjedhore të Edi Ramës nuk mund dhe nuk duhet të kalojnë pa u ndëshkuar. Dhënia funde pa ndëshkueshmërisë së politikanëve dhe kriminalëve që kanë vjedhur zgjedhjet është rruga e vetme për të garantuar se në Shqipëri nuk do të ketë më masakra elektorale me bashkëpunimin e qeverisë me krimin. Vetëm duke çuar para drejtësisë dhe prapa hekurave të burgut, secilin prej politikanëve të përfshirë në vjedhjen e zgjedhjeve, në bashkëpunim me krimin, në blerjen e votave me paratë pista të drogës dhe të korrupsionit, shqiptarët nuk do të drejtohen më nga qeveri dhe kryeministër që i vjedh dhe i varfëron çdo ditë. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme nuk janë vetëm themeli i bashkëjetesës demokratike. Ato janë kushti numër një që një qeveri dhe një kryeministër të mos punoj për pasurimin e vetes dhe të një grushti kriminalësh oligarkësh për të punoj për zhvillimin e vendit, për interesin dhe mirëqenien e gjithë qytetarëve. Zoti Gjata do të shpjegoj për mbajtjen e pjesës së dytë të përgjimeve publikuara nga Bild dhe shkeljet ligjore që faktohen nga secili përgjim. Faleminderit. 100 lutem. Po për në dhe të të mune dhe më kushe, disa dhe mune, po uzo të në më të kushe dhe më të lodhë pa, jam pun, a, që ti në të kapë më kushe. Ja të shkirë dhe tina dhe pjatë. E, ha. Ajo s'ka dhe i e njëme funksionon, po, pas vetë më ti. A, e ti ma i tajë. Ti e të tjekë, tjekë dhe kjo i komisar politikë, o. Po me. Shkirë dhe, e, a kje të me në gjiknurin e dhe? Se do të jabë të telefon, të jabë telefon të polis. Jepë të pojnë. Jepë të pojnë. Oshet. Do përdo. Mi mrama. Do më të përdo. Sa si e? Një, tu, një, pojnë. Bom. Se shpa të besim kjo. Tërmet, tërmet. Ti ishte të bomba të rikosit i e të zi. Atëherë, ajo që mund të përcaktojmë nga kjo bisedë,
që duhet ta kishte bërë prokuroria në fakt, që se ka bërë tani dhe me sa shohim s'ka asnjë mend ta bëj. Ktu kemi të bëjmë me krim të organizuar, gjitha persona që flasin edhe për strategji, edhe se çfarë rezultatesh fikse duan, në 1000 nuk pranojnë këta. Çfarë tregon? Pra, krimi organizuar nuk është vetëm për drogën, nuk është vetëm për terrorizmin, nuk është vetëm për një vrasje apo dalion për krime të tjera, për vepra të tjera penale, është edhe për blerjen e votës, edhe krimi elektoral. Pra, nuk kemi të bëjmë me një element, me një individ që për një interes saktuar, për një kandidat po bën një vepër penale që edhe ajo është shumë e dënueshme. Kemi të bëjmë me krim të organizuar me në krye pushtetare të më të lartë, qeveritare të më të lartë, nga ministra, deputet, ministra deri te kryeministri. Shikoni, çka keni bë? E keni mbyt fare, nuk keni plus kudo thot, vetëm tek ne jemi minus 10 dhe ky që ja kthen. Duhet kemi 1000 plus. E ka të përcaktuar rezultatin, se e ka direktiva, i është njësoj si kur shesi drogë, dua kaq kilogram, dua kaq arm, kështu është edhe kjo që është, dua në 1000 vota nuk pranoj. Apo strategjia ime funksionon, e di që e ke deklaruar, ti e një komisar politikor ti. Pra e njohin shumë një i tjetrin. Shefi komisariatit, ky Robert Aga, që beson, bisedon me Bekim Krashin, që më vonë do bëhet shefi drejtori OSHE-s Akeshit, pra do të shpërblehet. Dhe vazhdon biseda me ministrin, që unë po shkëpuz vetëm paragrafin e fundit, se nuk pate besim të unë, tërmet, je njësh, e tjerë. Pra, gjitha qëfar kemi dëgjuar dhe përgjimet e kaluar, dhe imë sot, nuk janë asgjë më shumë, se sa element të organizuar kriminalisht me në krye politikanët, deputet, ministra, deri te kryeministri. Vazhdojmë pak lutem 200 dhe 300 bashkë, ku provohet pikrisht kjo tezë që po ngrejmë ne. Përde, e në përde. Ta të truaj në putë të qasim të duhet, atë la muajnë dhe ose të duhet me po politikë, po të i femën e ne dhe të këtë me për në nëmëtë. Jo me jo, aje i vetë vitë, më dolloj, ku mu t'i dojë qëtë? O ku ka nga dhe qëtë të këtë, ja të mëndojë më dhe se t'i kuat, ma i vajtë që të bëhet, ma në të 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 ndurë, si në një në tjene. Jo, pa në thonë, ma bini kartonit, si me që jam ba Barcelona, si bëngë. Ja, të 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 Unë jam tjera për të nuk ndërë të një gjë në vjetë, ku e di. Në që më lau të ne, thashtë më ma të ishë në qimë, në të gjithë në të të besoj se më, në të gjithë për parlamentarë. Për mbere dhe është gjithë se s'pash një kjallë tjetë. Unë dishe të gjithë. Në të gjithë të ishë në të? Pa jo, pa pa dishe, ajo orë të në e tine, në të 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 O dhe shumë dhe Damjani, dhe Dorina, edhe gjithë të dhe i shumë, a i të ka duhe që me në gjenë që atyre, ba në bëjë po punë dhe te, i ka zhe ati i shumë që ka po kërësua dhe që në kishtë të në shumë. I ka shumë mu po punë dhe në Tirana, e të puna është dhe ati më dhe se i të jetë të rëmimë. Në me të lavë në të nga të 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 Ja, kam në vetë për shepa që të rrisë. Ike në da, ike në. Pa, pa, i përfallë, da se lumë për... Për drejtë të më bërë. Dhe më hangë, se di që bërë, ma kokteja, drejtë. Drejtë. Një është të ti. A, dhe më më të qaj trafi, pa, da të po të të jë, ma një apë. Po të pritë mene nga të të, pa, dhe më më e ti më të shu që më të. Jo, a i më thandi gjë në të më të përda u gojë. Për në të të më. Mirë, da. Pa do të përshëndetë. Po të vojë si, e? E, jam një të vojë, shumë ku të qimë e Pa. Ha? Pa. A të hasë. Kusë të dhe? Jo, në të me kërë në një të në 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 Jo, jo, unë të garantoj vlasë të shatë të dhe qëtë. Sonë për gërët, kërët të në zbina të të keshë në të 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 problemet. Ha, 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 ha,
A të foto? Të foto ka të vjetë? O të vjetë në i tashmë e foto. O të kërë, të vjetë? O të atë? Se e mbyllë, ja ka gjithë të të ministrë, të foli të më shkara të foli. Pra? Se me, foli të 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 më shkara të për talë, për të të Alo, Alberto. E mama. Si e? Nuk shko kjo pun që të jetë dhe mali telefonin që të të mendojë e mundur. Po jo, mos. Nuk shko kjo. Jo, se di gudur. Në institucionare nuk shko. Sinqerisht, nuk ka di gudur. Në gjithë atë falenderi shumë për angazhime. Je i madhë. E kam të tiri. Je i madhë. A edhe mos të ujë kani për atë gjithon atatës, ta atë rabin e për atë dhe kërë. A nga mos të pare jotë. A, dhe ba. Dhe pale dhe nga ujë tijë. Foli dhe që kënë siu, foli dhe siu. Po? Ku je në vlad? Dhe shafi. Foli më? Ku ju shpa? Në në kërë në njërë. Moj ma, e? Ja. Më falë të shkërë në pasë për nërë. Mu më kuhët në shkërë të atë atë jetë. Ku më? E buqizë. Po në drohë. Në asamë i thëmë, shkërë për mandandë u lukë? Ne më me ju e dhe, po, e kam tjetë edhe dhe të dhe të dhe. A me adë gjëshme, ju se dhëmë, që malë se këtë gëmë që shumë të në komisë në sigurit, në të platë në vishë për manalë, të ka durësh për në gjëmë atë malë, se më ndukën që në të vogë dhe adë amigoj. Ne, po, ba e dhe malë në të rëndë, po të kene autorizu si të vetar komisjarë. Dhe malë e ka falë vatër, të dhe. O, rëmë të malë komisjarë sigurit, e kini si shesër, dhe A e tot, jem më tari dretë, që të dretë ka gjithë komandatë. Regullë, regullë, a, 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 dhe më rëpa. A, e më tesë, ka strabi më në të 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 Vedëm një shprehe, po të shkëpusim për këtu. Unë jam pjesë e PS-s dhe nuk ndërroj asë për 1 milion vjetë. Shefi policisë tipër. Së po ja numëroj sa ligje janë shkelur, vedëm ligje i policisë shtetit, duke filluar që nga kushtetuta. Dhe i është në shpërdorim të hapur të detyres, në eni 228 i kodit penal. Bashkë me deputetin Gjemal Qefalia. Pra vetëm të, si kur ta shkëpusim nga e tëra, qëfar pëndodhë, janë atë shkelje të kodit penal, shpërdorim i pastër i detyres, të dy bashkë. Pa folur pasta ishte Gramozi, ishte Rama, ishin gjithë, Ramuhabeti jotë, foli shumir Damjani edhe Blerina, i thash që mund të bëj shumë për ty, i thash Ulësijut, pra të gjithë bashkë. Dhe ku ju kërkon që të shpërblet për atë punë që i ka bërë, qëfar ka bërë këtë? Ka mbrojtur rendin, po është detyra ti, s'ka pëse të shkoj deri të kryeministri me ministra e deputet, që ose ka mbrojtur rendin, ka bërë detyra ti si shef komisari. Jo, ma jo, ka vjedhur dhe ka blerë vota, e ka bërë në 1000 vota, tha nuk e pranoj unë, 1000 e lartë. Këtë ka bërë, bashkë me tjerët, se nuk është vetëm. Dhe tani, ata duan që ta shpërblejnë. Pra, thamë që është vetëm shpërdorimi i detyrës del nga kjo. Pa folur që në total, po të bëhet një hetim serios, jemi para veprës penale të krimit elektoral në mënyrë të organizuar. Pjesa tjetër pastaj, që vjen pa hyrë shumë në detaje për fjallorin edhe për qëfar flitet, shprehje të tilla si jam e PS-n për 1 milion vjetë, mi jepni kartonin si mesi, unë jam ushtari jotë, si mund mbahen në detyrë këto persona, dhe pse mbahen këto persona që në atë kohë deri më sot. Edhe pasi ka ndalë këto, pse smeret asë një masë që të largohen të pakten nga detyra, ti jepen hetimit, vetëm për një arsye, sepse duhen për zgjedhjet e ardhshme. Qëfar do lloj zgjedhje që do organizohen në Shqipëri, këta njerës i duhen Partisë, i duhen Edi Ramës, i duhen Rilindjes, për të bërë këto që din të bëjnë më mirë, të vjedhin e të blejnë vota. Po, lutem, po, vetëm të shtoj një fjali, policia e shtetit ka për detyr të garantoj barazinë e subjekteve zgjedhore në një fushat zgjedhore.
Përgjimi na tregoi që policia e shtetit me urdhër nga Edi Rama te ministri i Brendshëm, te antari i Komisionit të Sigurisë, te kryetari i Komisionit të Ligjeve, kanë përdorur policinë e shtetit kundër kundërshtarëve politik, kanë përdorur policinë e shtetit për të bler vota, kanë përdorur policinë e shtetit për të hartuar një strategji që i siguron fitoren Partisë Socialiste. Ky është krim zgjedhor i kryer nga një organizatë kriminale, siç kolegu Gjata tha, dhe për cilën prokuroria nuk ka nevojë të ketë fakte apo prova të tjera. Mjafton të dëgjoj përgjimet ku rezulton e provuar që një punonjës policie me urdhër politik është përdorur në fushatë zgjedhore, ndërkohë që e ka të ndaluar me ligj jo të angazhohet në fushatë zgjedhore, por të jetë i angazhuar në veprimtari të një partie politike, sepse punojësi i policisë është garanti i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ne kemi mosveprim ndaj këtij zyrtarit policisë, i cili gjithashtu është i provuar që e ka marrë atë që është premtuar nga Xhemal Qefalia, Ulsi Manja dhe Sajmir Tahiri. Menjëherë pas zgjedhjeve është promovuar dhe është transferuar nga Dibra për në Tiranë. Pra është i provuar që është përblyer për krimin zgjedhor që ka kryer. Por dhe këta individ që kanë angazhuar një punonjës policie në kundërshtim flagrant me ligjin, sot duhet ishin në burg. Pra, përveç kësaj, që ta mbyllim të pikë, është që dispozitat e krimit elektoral që diskutuam edhe herën tjetër, dhe ajo që vret më shumë është një 328A, përdorimi i funksionit publik për veprimtari politike ose zgjedhore. Pra, përveç përdorimit e tyre, përveç gjitha tjerave, ja ku janë të faktuara, sepse nuk veprohet, dy janë, qeveria një dhe prokuroria dy, në unison me një tjetër, nuk bëjnë asnjë veprim. Mirë, 4 dhe 5 të dhe. Tërmet, tërmet, po, tërmet i kire nërë. Dhe të kemi po dhe ty, tërmet pas. E, po më shku të i robi, i sa shura po vlenë zhjum, shkjo për ta jom habit, ku zhe zhjum i farë habit. Jom habit me se lisë dhe me luzin. I sa se pas kem njën të avion që këtë ujnë më nga afrë. Tërmet, tërmet. Ajde nga qasë të rëzë. I kim rëmë, duke të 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 rëllavë jo të mimi. Ore, me zhjithmenë, ti se pasë një të ka afrë, bërë. Ja, kam një. E? Edhe ti mërë në të. Ajde, vla, ajde, shkara. Ajde, vëzë, ajde, kolegjëve. Ajde, po dhe të hamër dhe të. A po përshashe? Po. Jo, po në telefon të dashtë të pysa, të të ke pak atë mirë, në të mirë struke. Po. Se, ki dike fikë si kanë dhe në atin këshu, kurse sot mund të ajle i vidi që është me likë të përdurë. Ke vërësysh? Po. A në tashtë të pysë si, a dhe pronë policia, a të pronë mas vidi. Që të dhe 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 Jo problem. Po çu sa më e të mos rrit tani. Ti ke djalë. Jam dërmon pa të më vetë këtu më edhe ku. Ja thuj se ka djalë kur fund shpinë pa ka djalë. Kotka. Edhe kur vjen. Po. Ti po ti fati me një nga ato. Zyleti konser. Nga ato. Që ke dhe atë bilet. Atë bilet? Po, ti një dy. A, dhe e prapë sa ndër bilet, da? A mund të jetë bilet tjetër. Që ti ajë kam bilet. Po, dhe të njërë dhe ta. Pa ti e kom prapë. Qa i që kërë i të bilet? Nga të dolli. A, ishe një si të rumë, ishe përgatitë, me ndoj që atë të kanale kanë marë të fiksi, sa ndoj që të rinë qëtë të në kapë. Ashtë në përstikë, në? Po, ashtë në kanë marë të omë i benzi. A. A.
Të tani kemi Damian Gjiknurin, deputet dhe ministri i transporteve, i cili e konsideron tërmet këtë që ka ndodhë, sepse është janë investu ka shumë, në hedhur ka shumë para, sa e konsideron si tërmet këtë lumë votash të cilin e kanë blerë. Tërmeti fundit në Dibër, tërmeti natyrale, ka rënë vitin 67, e pas 50 vjetëve ka shkaktuar tërmetin e dytë, shkakton Damian Gjiknuri. Dhe njëra se si flasin që atë regon, ato që ne po e themi për ditë, bashkëpunimin, si sa personat janë inkuadruar këtu, me në punës shtetërorë ose jo, dhe i tanë keshi drejtor në polici. Ky krashi, biznesmen që më vonë të promovojë dhe bëjë drejtori OSHE-s apo keshit aty në Dibër. Drini Reqi, drejtori arsimor. Bert Aga, Robert Aga, shefi komisariatit, që përflasim. Dhe Ymir Lala, një biznesmen që si duket ai i drejton të gjithë këta. Dhe shefi i tyre është politik, është Damian Gjiknuri, që e konsideron tërmet që ka ndodhur. Pra me gëzim të madh këtë vjedhje, këtë blerje votash. Dhe fakti që janë dhënë para është realizuar, pra janë të gjithë ta në dispozitën e kodit penal 328A. Dhe pastaj, në bisedë në përgjimin tjetër, ku Ymir Lala flet me Elio Lalën, vetëm kaq po shkëpusim, ku ai thot, takoj filanin, thot se fiksi kanë nxjerrë një person, kurse sot mund dalë ajo video me lek në përduar e ke parasysh dhe i fteti shqetsuar që një emision investigativ, ka disa video ku duken persona duke shpërndar para. Dhe ati që, si përdojse si përnë përshtypje fare, kjo se, ku pysin ta për media, emisioni investigative, televizione, më thejë, thash, gjërat janë ma isur kaq shumë, sa i duken gjëra fare të vogla. Dhe shqetsuat më shumë vërdhimin e kokës. Atëherë kemi 6, 7 dhe 8 në bashkë. Ushe, Zipton. Me që da? A e mirë. Mirë, siri. Kretari për dësë me gjithë njërë se vetë për shëshme dy shëhë. Ja, së shëhë dhe. Po ja kontrolova shëtë shëshi, sa ka vëtu për 20 minutës. Më si talë? Po për kokë të kujkom, ato një kollët. Po ja shqipë shëhë dhe të shqipë. Po ja kontrolova orë së padalar një rinjë e ty, 5 vetë, a ty, të ka qatë 5 vetë të vëtu, të 5 shëshme dy. A ta që po një Te dhe ta marrë telefon dhe halë. Unë e shkësha, kur e rrëna ti e thire, e thashtë dëshkësha ti i shtabit, ta kishë vremin dhe ne jemi për të ditë, ashe, ku të Shqipëra jo. Të kohë, ta që më thëta së më begu t'i shka, Shqipë një e thatë mutin e dhe e luzdojnë. Po jemë e vërë, i kohë të shi. Ta e 10 minuta shtu i ke vëtu. Po dhe shtip shtabë. Ajë, të shë vëjtë belë, po ta dhishë. Ajë, të shë, Si shkove? Po vladë, një pasri vetelin e njofëm, e ti një gjo? Si? Pasri vetelin? Pasri vetelin, po. Dhe tako, e tako va më përdo të lagë. Si shkove, po i gjo? Da i ti një shumë një kafe? Po i ka baru e të punë, da. Po ke baru të të po më të përshme shumë. Po lebe, po lebe ato bacina, së të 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 Shok, si që të skizit të amunja dhe të takohë shparë. Rira hatë se pra dzorë ku ashtë a i ka Azuzan Vërgjë. Po, bje, bje, hajta. Bje, bje. Bje, së në fundë të brëdës. Qa ka në një problem? Ja, fullë, atë në amë shërë mërë e vesh. He? Atë të të dishë vërë më shparë në amë e mërë e vesh? Jo, ku shë në do? Po, kështë rrasë, jo, në qërë që rrasë në një të me kapuqë. Në të nga, ka të mërë nga, dhe të? A, vërë shumë, vërë shumë të një gjërë. Ishë një gjërë, ka dhe petë, dhe më shtarë, dhe? Ha, dhe më shtarë. Dhe? Dhe po ne? Se të ki gjurë, a tja, pa të kartë, ata më tja? E tja. Ja, oke. Dhe më të më gruë, ka, më të më gruë, ka, më zëve, më të kuaj. Një vërë si i shetëm shoqi. Sa e sa e shumë e me? Që japë kartën si jakë të bajtë tërë. Ja. Ka marru po me ta hanë, po atë japë kartën. Ja. Oke. Po. Kryetari i FRD-s, me gjithë njëzit e ti kanë votuar Sherefedin Shehu, në thotë personi i Mërlalës. E verifikova para 20 minutash. Sa të sakt janë, fix, makineri. Ja kontrolova unë se pa ta lënë një njeri aty.
si mund shkot? E para kjo një herë është shkelja e fshehtësisë së votimit neni 327 i kodit penal. Si mund shkohet në zgjedhje me këta njerëz ku për çdo qendër votimi kanë lënë një njerëz dhe brenda 20 minutash merret informacioni se për kë kemi votuar ne të gjithë. Çfarë votime janë këto? Edhe herën tjetër e thash, shkelje e kushtetutës, e kodit zgjedhor dhe e kodit penal. Ai në çdo moment ta merr vesh Edi Rama se për kë ke votuar ti e unë e gjithë të tjerët, se kanë lënë një njerëz aty, ja ku. Tjetra është për një person e takova dhe tha s'ka marrë gjë. Kemi korrupsionin aktiv në zgjedhje. Pra ai që të flet provon qartë si janë dhënë para. Dhe tani fillojnë dalin ndonjë i pakënaqur që s'ka marrë ose e ka marrë dhe thotë s'ka marrë. Hajde gjej tash këtë. Pra, absolutisht janë marrë se s'ka mundësi thotë mos ketë marrë gjë. Dhënia e parave në çdo përgjim tre janë momentet. Përdorimi i punojësve të shtetit publik, të cilët nuk lejohet as merë në politikë dhe as me çështje zgjedhore, dhe i forcave policore dhe i funksionarëve të policisë, blerja e votës, korrupsioni aktiv dhe cënimi i fshehtësisë së votës. Kemi pastaj numrin 8 ku thotë atë ja jap kartat apo mos ja jap. Çfarë po ndodh sot apo edhe në zgjedhjet e tjera? Me qindra e qindra karta ju mblidhen qytetarëve. Pikrisht për të provuar se për këtë do votojnë, ose për të mos i lejuar për të shkuar për të votuar. I kanë me listë, kaq persona, ja kemi kartat, e dim se që do bëhet me ta. Dhe ja ku provohet, tja kthej kartat, i thot, apo mos ja jap, dhe tre heri, thot, jepja, i thot ky. Tja jap kartën, si ja kam bajtur, thot, jepja, pra kam baru punën, atë jap, po jepja, pra të shkretën, i thot. Atë kaq të ashuhet, tre herë, nuk sigurohet, që të sigurohet mirë, tja jap ato kartat, apo mos ja jap. Dhe pastaj përsëri del Damian Gjiknuri, kudo, se me atë është lidhja, që fletë për sukseset që kanë arritur, ala me suksesi, edhe 90 të luet. Alo, a i thua të shumë dhe si i ke punë? Kuje, pa dhe e pinë e kafe të? Po sa shumë dhe pinë kafe, dhe shumë le njëzit që da gjithë të monitorimin e centrave. E kioska, të atyri, të... E, mos të vënë të luet. Aja, do shkemi i zirë të madhe, të merë vesh, ato jëmë vesh njëra, po? Të në jëmë njërë. Hale, ma putë qërë gjanë, se dhe ikë, ma putë qërë gjanë ka ikë. E kam ka ikë, në të mëra, ka. Kur të dalë ishti, kare në qërë? Jëmë të kare. Hajë të kare, mi, kare një me të gjithë njësëm. Në rejdu, hajë. Ati, ku jë? Të vetë të vëtë në kapja. Në vetë e gjithë s'kam i s'akim me të rëbi. Dhe shkej në zirë. Sa të dalë për bëtë në forë se ose jam të po gëtë. Rëbë? Në gjithë në gjomë? O, që të rëbë, po gujë imë, të i rrë telefonit. E të mbillë, të të janë i këtë. A të mbillë atë në më. E të janë njërë për njërë, të janë i të bërë. Si, si sa kaj bak zoku i ma. Po? Sa si dolla. Po që është me qifin parës? Ti më se rrujnë loshi, dhe si sa. Una? Po, hazi e vi të da një kare, ba. U këtë da të bërinu. Hazi e vi atë e unë. Po, ma. Ha. Ymri Lala, pas i ka realizuar ato detyra që ka marrë për sipër, për manipulimin e procesit gjedhorë në tipër, thot që do shkoj në një zyrë të madhe, kam një takim me atë robin, apo tjetër, isha ta i babloku. Dhe të regon që a i ka takuar kryeministrin, dhe ka dhe të shpitarë, ma dhe isha me qifit të tje. Ka takuar kryeministrin dhe i ka marë garanci për pa prek shmërin. Pa më varsi se mund ketë në i dalë, në i gjënë në media. Pa më varsi se ka qenë funksionarët e Partisë Demokratike që kanë protestuar, që kanë denoncuar në progori. Apo që progoria mund ketë filluar e ka marë një kalzim. Ara i merë garancin për pa prekshmërin e ti, për pa prekshmërin e keshit, të krashit, të reqit, të agës, e të gjithve. Pra mund bëjnë qëfarë të duan, mund vjedhin, e mund bëjnë 1.000 zezat, janë garantuar se kanë kryeministri mrapa. Ati mi afton të i apin votat. Këto ishte paka shumë, zoti Bardhi, që se...
Dashur bashkëqytetar, është jetike për vendin dhe për zgjidhjen e kësaj krize të thellë që shkelja flagrante e ligjit në bashkëpunim mes qeverisë dhe krimit për të bler zgjedhjet duhet të hetohet dhe gjykohet me pansi dhe me shpejtësi në të gjitha dimensionet e saj, politike dhe ekonomike. Këto janë krime zgjedhore që në një drejtësi të pavarur do t'i kishte dëshkuar me të paktën 30 vite burg për gjithë ata që janë përfshirë në shkeljen e ligjit, nga kryeministri legjitim Edi Rama tek personi i dënuar apo bosi krimit Imer Lala. Ky është një rast për të vendosur drejtësinë që presin të gjithë. Kur si kryeministri, si kriminali, si qytetari i zakonshëm, janë të gjithë të barabartë përpara ligjit. Faleminderit.